Mirë, flasim tani për një informacion të minutave të fundit, sikundër ju jeni duke ndjekur nëpërmjet fleshit tonë informativ, bëhet fjalë për një aksident që ka ndodhur në aksin rrugor Kardhiq-Delvinë, ja tek kemi me këto pamje të pak minutave më parë, ku një autobot ka rënë humnerë dhe si pasojë ka shpërthyer në flakë, ku ka humbur jetën një 59 vjeçar shoferi pra i autobotit nga Ukraina. Kam kolegen Brikena Metaj në lidhje të drejtpërdrejtë. Brikena, përshëndetje, çfarë ka ndodhur? Përshëndetje Ina, ashtu siç edhe juve e përmendët, një autobot i cili drejtohej nga një shtetas ukrainas është rrëzuar në humnerë dhe është pikërisht në vendin e quajtur Qafa e Kërficës në aksin Kardhiq-Delvinë. Është një segment rrugor në fakt i cili është tepër i vështirë dhe me kthesa të shumta dhe ndoshta drejtuesi i mjetit duke qenë se ka qenë një shtetas i huaj mund ta ketë patur të panjohur rrugën dhe besoj se kjo mund të jetë një nga shkaqet e rrëzimit të tij në këtë pjesë rruge që është vërtet e thepisur edhe kërkon një kujdes tepër të veçantë për sa i përket drejtimit të mjetit. Ne ende nuk kemi informacione të detajuara për shkak se vendi në të cilin ka ndodhur ngjarja nuk ka valë telefonike dhe është paksa e vështirë për të marrë informacionet në kohë reale, por sipas informacioneve të fundit që ne kemi, autoboti transportonte solar dhe shoferi është nuk ka mundur që të dali nga mjeti, ai është rrëzuar bashkë me të në humnerë dhe ka humbur jetën për shkak se mjeti ka marrë flakë të menjëhershme. Ndodhen forcat zjarrfikëse në vendngjarje dhe forcat e policisë, të cilët po përpiqen që të shuajnë flakët, por ashtu siç duket ndoshta edhe nga pamjet është totalisht e pamundur për të shpëtuar 59 vjeçarin shtetasin ukrainas i cili tashmë ka humbur jetën. Brikena, njihet ky aks rrugor si një aks rrugor të quajmë të i vështirë, problematik, sa i takon po, aksidenteve rrugore? Unë sapo e përmenda dhe preferova dhe zgjodha që ta nisja në fakt ligjëratën time të shkurtër pikërisht duke e vënë theksin tek vështirësia që paraqet ky segment rrugor, pasi është një aks që është me kthesa të shumta, një aks në ngjitje dhe kërkon tepër kujdes në drejtimin e mjetit dhe për drejtuesit që ndoshta nuk e njohin rrugën mund të jetë e vështirë dhe unë besoj që kjo mund të jetë një prej shkaqeve, por mbetet për t'u mësuar më tej pas zhvillimeve që do të dhe hetimeve që do të ketë edhe nga policia dhe nga specialistët e qarkullimit rrugor për të përcaktuar shkakun e vërtetë të ngjarjes, por duhet ta theksojmë që ky është një segment i vështirë për sa i përket të gjithë problematikave që has, të kthesave të shumta, terrenit të vështirë malor, kërkon një kujdes të veçantë në ngarjen e mjetit. Dakord, faleminderit Brikena për këtë raportim drejtpërsëdrejti. Faleminderit juve. Mirë, ishte ky lajmi i fundit, bëjmë një shkëputje publicitare tani.